Një baba që sakrifikon rinin dhe jetën e tij dhe i përkushtohet rritjes së djalit, ardhur në jetë pas humbjes së bashortes. Një prind që ka ndjekur me sytë e zemrës rritjen, hedhin në shtat dhe marrin e rrugëve të jetës së birit, që i gëzon krijimit të familjes së tij. Befas gjendet në udhkryq. Është ky thelbi i dramës Ylli i mëngjesit, me autor Odise Plaku, që ka filluar përgatitjen për të vënë në skenën e teatrit Migjeni të qytetit të Shkodrës. Është pikërisht kjo dramë e cila ka mbledhur kastin e aktorëve të teatrit Migjeni, duke përcjellë në thelb braktisjen, një plagë shoqërore që ka tronditur fuqishëm në shoqërinë shqiptare, por pa lënë mënjan, dhe fenomenin e korrupsionit, që pa dashur, gjithsecili nga ne e has në çdo vend dhe në çdo hap të jetës. Duke rikthyer tek Ylli i mëngjesit, sikur të mos mjaftonte dënimi i parë, i mbetur pa bashortin e tij në krah, tashmë babai i quajtur në rol Nikoja, gjendet mes pabesive të jetës, të ngritura nga dy nga njerëzit e tij më të afërt, i biri Ylli dhe nusja e tij Sonja. Regjizori i shfaqjes Edmond Hilli e ka cilësuar një tenjë në shpirtin e bashortit të saj, Yllit, i cili arrin që për të pasur një luks më shumë, jo vetëm shënon vdekjen në certifikatën e teatrit, ndërkohë që është ende gjallë, por arrin të vërë në shitje edhe atë tokë në të cilën ndodhet varri i nënës së tij. E gjitha kjo, vetëm e vetëm për më shumë luks, rehati. E përballë gjithë saj makuteri e pafre, qëndron më shumë se fisnike figura e babait. E rrallë, e bukur, me qetësinë e saj që tregon kurdo herë se dashuria prindërore nuk zhbëhet pavarësisht çfarë pjesë të jetës bën mbi të. Siç e shihni, jemi në procesin përfundimtar të ndërtimit të spektaklit me gjithë aksesorët e tij. Kjo është një dramë tronditëse me temë të ditës, trajton temën e braktisjes, të gëshëtume edhe me njënën temë të rëndësishme për ditën, që është korrupsioni. Dhe korrupsioni të kjo dramë me mjeshtrin është dhënë nga autori Odise Plaku, gëshëtimi i të rinën temave që janë braktisja e prindit, është tema korrupsionit, se personazhi kryesor është gjykatës, është dhe tema korrupsionit mbrenda familjes, që është një dukuri e re. Pra, është një temë ditës e cila shpresoj që të ngacmoj sa më shumë ndjeshmërinë e spektatorit tonë. Në rolet kryesore interpretojnë aktorin Enver Hyseni, i cili jam i binur do të ketë një në realizimet, për të mos thënë realizimin më të mirë të karrierës së tij artistike. Krahas Enverit vjen djali i tij, i cili interpretohet nga aktori Fran Vukaj, i cili është mik të kjo premierë, i ftuar, një aktor i talentuar që do të na japi një djalë sa të përmbajtur, aq dhe shpërthys në të gjitha faktet dhe ngjarjet që kalon. Me interes është edhe nusja. Nusja e Nikos, që interpretohet nga Enveri, dhe gruaja e Yllit, Sonja, e cila interpretohet nga aktoria Raimonda Marku. Te kjo aktore do veçoja sjell një karakter në larmin e gjithë figurave që ka kriju deri tashti, është një aktore me një diapazon të gjerë, sjell një karakter të veçantë në krijimtarinë e saj artistike. Të veçantë dhe vërtet tronditës dhe shumë besueshme. Me aktor të tjerë
është Elena, shoqja e Sonjës, shoqje e Nikos, gjyqtare, që interpretohet nga aktoria Rita Gjeka, e kthyer pas disa vitesh mungesë në teatrin ton, dhe është një risi e re, dhe sjell një karakter të spikatur, pavarësisht se është një karakter i voskët. Po ashtu, kemi dhe rolet e mjeku i parë interpretohet nga aktori Agron Dizdari, që vërtet me një pathos artistik realizon një figurë mjekut të ndjeshëm dhe human. Mjeku dy interpretohet nga aktoria Marie Qyrsaqi, që është përsëri në këto ujna, sepse kjo skenë është vendosur në kontrapunktin e gjithë shfaqjes. Pra, nëse bëhet fjalë për braktisje, këtu hidhet një ide më humane dhe përplaset me ngjarjen e dramës. Tashti në ndërtimin e stërës, unë jam përpjekur si regjisor, në të gjitha punët e mia përpiqem që të krijoj një lojë ansambël e cila është realizuar. Lojë ansambël që se i cili me ngarkesën e vetë tjetë në vendin e vetë dhe të mos të nëjë askush. Kemi bërë një punë profesionale nga gjithë aktorët, një punë me knaci dhe shpresojmë që do të na përgjigjet. Në të tërën e nërtimit të shfaqes, mendoj që kjo shfaqe sjell dhe një risi të re, sepse është futur dhe një komponent tjetër, se dihet që teatri është art sintetik dhe duke qenë art sintetik i përmbledh të gjitha artet. Por kësaj rrallë do të kemi dhe filmin si art i veçantë në përbërjen e kësaj shfaqe. Besoj me të gjitha këto, besoj që do të arrijmë që të komunikojmë me spektatorin. Dekori është realizuar nga Edirm Hilli. Është një dekor funksional, modern. Është hera parë për mua dhe shfaqja parë që gjithmonë kam pas dëshirë që të bëj një shfaqje të majtun në perde. Kjo shfaqje është e majtun në perde me një element të thjesht luksi që i nevojitet këtij ambienti, të këtij gjyqtari pareli. Me gjitha këto që thash, tashti unë duhet të përgëzoj gjitha aktorët për punën e tyre, për kushtume, një punë shumë të mirë, një punë të qetë dhe profesionale. Shpresoj që edhe spektatori do të na ndjekë. Njëri pas tjetrit të gjithë aktorët kryesor të kësaj drame brillante tregojnë mbi veçoritë dhe motivet, jo vetëm që i shtyn ato të bëhen pjesë e kësaj drame me veçori prekse dhe reale të shoqërisë, por për kastin e aktorëve, duke nisur që nga regjizori i mirënjohur tashmë Edmond Hilli, por edhe tek fama dhe emri që teatri më gjeni mban mbi supe. Është një nga rolet më të ngarkume që unë kam pas në karjerën teme, mirë po ka një specifik në qovë se gjatë punëve tjera që këna ba ma për para, kishim dëshirë dhe në i ditë mas me pas prova, mas me ardhën punë, këtë herë, gjdo herë kam pas dëshirë me ardhën prova dhe me ba diqka mas me ik dita. Nuk më ka qëllu me punu gjanat kësaj malsijet, është se a punu shumë nërë profesionale, shumë shkencore. Shumë kundërshti që gjithë një kanë qenë shtrati dramaturgjisë, jo vetëm asaj kombëtare, por dhe botërore, janë edhe në këtë dramë, si e bardha dhe e zeza, virtyti edhe vesi, ndershmëria e hipokrizia apo korrupsioni, ndjenja njerëzore dhe shpërbërja morale.
duke apeluar për më shumë dashuri ndaj njëri tjetrit, më shumë dashuri dhe respekt ndaj prindërve, për më shumë humanizëm, pastërti morale dhe vlera qytetare. Dhe që të gjitha këto të transmetohen sa më plot, sa më bukur dhe sa më mirë tek publiku, tek spektatori që do të jeti pranishëm në sallë, sigurisht që kemi bërë një punë mjaftë të mirë si nga trupa artistike, ashtu dhe në bashkëpunimin që kemi me regjisorin Edmond Mhilli. Për mua, ky bashkëpunim ka filluar prej shumë vitesh. Herën e kaluar, tek drama Një histori e thjesht, morëm pjesë në festivalin e aktrimit në Fierë dhe vlerësimi i specialistëve të kësaj fushe, atje, sidomos për dialogjet që kisha me aktoren e madhe Zyli Hamiloti, ishin se interpretimi në to ishte një shkollë e vërtet. Dhe sigurisht që këtu është merita dhe e regjisorit Edmond Mhilli, i cili profesionalizmin e ka moto të punës ti. Mendoj se dhe kam shumë besim se dhe me këtë premier të re që kemi në dorë, do të jetë një punë mjaft e suksesshme dhe roli i Sonjës që interpretoj këtu do të jetë ndër rolet e mia më të bukura dhe më të veçanta. Ndaj ju ftoj të gjithëve që të vini në teatrin Migjeni në premierën e re Ylli i Mëngjesit. Unë rikthehem në këtë skenë të teatrit Migjeni të Shkodrës, në këtë tempull të madh të artit skenik, gati më shumë se 3 dekada. Natyrisht, i thithur nga regjisori i mirënjohur i trevave vejore të Shqipërisë dhe më gjerë, zotit Edmond Mhilli, erdha këtu me një emocion të veçantë, sepse e dija se unë do të gjeja një trup shumë profesionale, një trup e cila e ka skalit emrin e vet në panteonin e artit kombëtar me interpretime të fuqishme. Natyrisht, unë gjeta një ambient të ngrohtë, sepse shumë nga këta njerëz, unë i njihja vite më parë, kemi patur kontakte të ndryshme, gjeta një ambient të ngrohtë, shumë human, shumë familjar, aq më tepër që unë jam ngarkuar me një rol si të veçantë, ndoshta edhe jashtë natyrës time si aktor, si artist dhe si njeri, por puna shumë profesionale, puna me fantazi dhe përkushtim e regjisorit të njohur, Edmond Mhilli, mu më ngjanë me një skulptor i cili me daltin e tij gdhën personazhet dhe portretet me durim të madh, me fantazi, me dashuri, me respekt, arrin që të na bindë për ngjarjet, për veprimet, për faktet. Por kam patur një tjetër resurs për të realizuar këtë figurë, që do të vazhdojmë punën përsëri, kuptohet se ne jemi në proces pune dhe gjërat do të përsosen në vazhdimsi. Partnerët e mi shumë të mrekullueshëm, siç është aktoria tashmë e njohur, dimensionale, Raimonda Marku, e cila me një logjikë të hekur, me një elekuencë, me një kulturë skenike, arrin të më krijojë dhe mua hapësirë të tillë që unë të jem organik, të jem i logjikshëm, të jem i natyrshëm. Gjithashtu, partneri im tjetër kryesor është baba im, i cili dhe aji mba një peshë të madhe në dramë, drame në braktisë, se prindërve që tashmë është një tragedi e vërtet, veçanërisht për ne shqiptarët, dhe aji me të përvojnë e ti të madhe, me qetësinë, me dashurinë dhe respektin për mua, edhe si partner, po edhe si aktor, edhe si qytetar, si njëri, me kanë krijuar këto shanse që mendoj që premiera e zotit Edmond Mhilli, i cili ky emër i ka sjellë shumë trofe Teatrit Migjeni të Shkodrës. Ne i kemi njekur edhe në Pukë, në Tiranë, në Fierë, takimet lokale dhe takimet kombëtare, ka sjellë trofe Teatrit Migjeni. Uroj që kjo dramë, Ylli i Mëngjesit e autorit Odisej Plaku, të jetë një shansë mirë për të rikthyer Teatrit Migjeni, këtij teatri të madh, do të thosha teatr kombëtar, shkëlqimin e dikurshëm. Dhe kjo besoj do të jetë shumë e mundur sepse spektatori i Shkodran është i etur dhe i rreshkur për të parë gjëra me vlerë artistike. Dhe duke përfunduar, unë do të dëshiroja të falenderoj shpirtërisht
Famolinë e Shkodrës dhe Hotel Rëzafen, si duke qenë një artist i ardhur çik larg Shkodrës, më kanë krijuar kushte të mrekullueshme të akomodimit për ta ndjerë veten shumë rahat, për të realizuar këtë figurë të vështirë. Unë njihem dy herë me fat, një herë se jam aktore e teatrit Migjeni, dy herë se jam përsëri aktore e teatrit Migjeni pas një largimi prej disa vitesh. Njihem me fat për faktin se kam marrë në shtëpinë time me njerëz të mi, me miqtë të mi, me shokët e mi, edhe baj punën time. Njihem me fat gjithashtu që punën e parë që bana e baj me regjizorin Edmund Mhilli, i cili nuk më kujtoj vetëm teatrin, por edhe shkollën. Momentet e fillimit shkollës, unë kisha harru me punu me këtë mënyrë. E falenderoj shumë, shpresoj që diçka t'i kemi dhënë atij, e shpresoj që diçka t'i kemi dhënë edhe Shkodrës. Vepra nisë shumë natyrshëm, dërsa më pas ngjarja plekset me retrospektiva pas retrospektivash, të cilat e bëjnë veprën sa moderne në konceptimin e ndërtimit të saj, por dhe mjaft tërheqëse në zhvillimin tërësor të saj. Këtu është mjeshtria e autorit, i cili në finale na sjell një ngjarje tronditëse, e mishëruar në një monolog brillant të figurës kryesore të dramës, babait Nikos. Një tërsi nën temash, që gërshëtohen mes tyre dhe japin jetë zhvillimit të dramës, e cila është parë me një interes të veçantë nga kasta aktorëve të Shkodrës, që regjizori Edmund Hilli, së bashku me asistent regjizorin John Kola, kanë zgjedhur për t'i dhënë jetë. Enver Hyseni, Fran Vukaj, Raimonda Marko, Rita Gjeka, Agron Dizdari, Maria Qyrsaqi dhe Anton Krosaj, është stafi me të cilët përgjatë më shumë se një muaj, regjizori Edmund Hilli, po punon për të ngritur në skenë, Ylli i Mëngjesit.